ka moshkrit në Kosovë sa duhesh në Shqipëni. E qikën tona Macedonia. Kishe paragjiku nëse ish martu me një të ujë? Jo, mi paragjiku përse kësha lënë mëra në kur, mua së kësha thuel me të. Menon është për Kosovarët që përmartohen me të ujë? Pasti, të të martohet, që të dojnë të të bojnë? A e kishe paragjiku fëmin tonë nëse ish martu me të ujë? Valaj. Po, a e ja kishe ndalu? Së mënë mja ndalu, veç të unë s'kisha dashtë. Mendoni për Kosovarët që martohen me të ujë? Puna? Për qikat Kosovare që martohen me të kuj? Po si ti pëlqin, letë martohen, asë një problem nuk eksiston. Ata... A po mendon që duhet më kanë zhjithi atyre e lirë? Umre, njeri jo duhet mi pas drejtat. E lira, mu shprej lirë, më krejt në regull me kanë. A e kishe para gjiku ti qikën tonë? Jo, s'kam heqë edhe se kisha dhe se... Jo, mëre, mirë është në regull, bota është e barabartë. Pse me pengu, për shemë, pse, qka? Kjo, da me thoni, farloj, patriotizmi meri në gjallë, na? Ja, që ato du të me zhduk, me hek, me hek. Qa për menoni për këto vajzat kosovare që martuen me të ujë? Po që fart menojmi, është në regull, është zgjedhja e saj, na e pëlqen, pa morë parasysh që fart nacionaliteti, e do një një tjetrin edhe kjo është kejt okej. Okay, a për menon që zgjedhja është e lirë? Po, normal, është e lirë. A kështë para gjikuti që këndone? Absolutikisht jo, është normal, e dënë që ato, pa marë parasysh që farë në dhe, është në regullë. Hoqë, që a menon për këto qikat kosovare që martuën me të ujë? A, s'kam që a me menon, falim dhe jërë. Ja, a kështë para gjikuti që këndone nësi ishë martuën? Martuën më të qikat e mija. Që a menon për këto qikat kosovare që martuën me të ujë? Dhe e bëllë keq. Bëllë keq? A s'po menon që zgjedhja mundet me ka një lirë? Po zgjedhja lirë është me po... Ka moshkrit në Kosovë sa duhesh në Shqipëni. E që këndona Macedonia. Kishe paragjiku nëse ish martu me një të ujë? Jo, mi paragjiku përse kësha lënë mëra në kur, mua së kësha thuel me të. Po menon është për Kosovarët që përmartohen me të ujë? Pasti, të të martohen, që të dojnë të të bojnë? A e kishe paragjiku fëmin tonë nëse ish martu me dikën të kujtë? Valaj. Po, a e ja kishe ndalu? Së mënë mja ndalu, veç se unë s'kisha dashtë. Mendoni për Kosovare që martuen me të kujtë? Puna? Për qikat Kosovare që martuen me të kujtë? Po si ti pëlqin, letë martuen, asë një problem nuk eksiston. Ata... A po mendon që duhet më kanë zhjithi atyre e lirë? Umre, njeri jo duhet mi pas drejtat. E lira, mu shprej lirë, më krejt në regull me kanë. A e kishe para gjiku ti qikën tonë? Jo, s'kam heqë edhe se kisha dhe se... Jo, mëre, mirë është në regull, bota është e barabartë. Pse me pengu, për shemë, pse, qka? Kjo, da me thoni, farloj, patriotizmi meri në gjallë, na? Ja, që ato du të me zhduk, me hek, me hek.